أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فالأندرويم ذا الأندرويم الله جل جلاله وتقدست أسماؤه سلامة دërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij. Vazhdojmë edhe sot me lejen e Zotit xhalla wa ala dersin nga tefsiri i Kuranit famlar të shërdesi 68 me radhë në surën Al-Baqara, ku kemi ka ajeti 165. E neve në dersin e kaluar e shpjegum ajetin 164 dhe shkaku i zbritjes së tij, ku Allah subhanahu wa taala e vërtetoi tauhidin, njëshmërinë e tij, duke treguar se ajo është krijuesi i qiellit dhe i tokës, ditës dhe i natës, është ai i cili ja u mundson të lëndrojnë në det anijet, në dobi të njerëzve, është ai i cili ka krijuar erorat dhe i ka krijuar shiun që bën prej qiellit dhe ret. Të gjitha këto janë argumente nga Zoti xhalla wa ala për një popull i cili mendon, thot Allah subhanahu wa taala. Në këtë ajet Allahu xhalla wa ala, që do të shpjegojmë ajetin 165, 66 dhe 67, Allah azza wa jalla tregon se si ja u shpjegojmë mushrikëve që Zoti është një dhe i pashoq, është krijuesi i gjithësisë dhe e tërë dashuria duhet të jetë për Allahun azza wa jalla dhe jo të jetë për idhujt e tyre. Allahu xhalla wa ala thot: "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah." Ka prej njerëzve të cilët në vend të Zotit marrin idhuj për adhurim dhe i duan ata sikur se besimtarët që duan Allahun azza wa jalla. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah. E ata që besojnë Allahun azza wa jalla, dashuria e tyre për Allahun është më e madhe se sa dashuria e mushrikëve për zotat e tyre. Thot Allahu: "Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul 'adab." Sikur ta dinin, thot, ata të cilët janë zullumçar u bën zullumçar kur do ta shohin dënimin në ditën e gjykimit, tek atëherë thot e din që anna al-quwwata lillahi jami'a, që i tërë pushteti i takon Allahut dhe jo idhujve të tyre. Wa anna Allaha shadidul 'adab, edhe Allah azza wa jalla është dëshkues i rrept. Pastaj thot: "Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al-'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab." Dhe pastaj thot, do ta shihni se si ata të cilët i kanë qenë pari, do t'i lanë në lloç ata të cilët kanë qenë djegës të tyre. Wa taqatta'at bihim al-asbab, edhe ndërpritën të gjitha lidhjet që kanë pasur në dynjë mes tyre. Të gjitha lidhjet që kanë pasur në dynjë mes tyre. Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. E ata që ishin pasues, populli thjesht të dobë që i pasonin parin në të kotën, thojnë: sikur Allah azza wa jalla na jep në mundësinë edhe një herë të kthehemi në dynjë, të largohemi prej tyre ashtu siç sot ata u larguan prej nesh, pa kërku falje hiç. E Allah azza wa jalla thot: "Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin 'alayhim wa ma hum bi kharijin min an-nar." Kështu Allah do t'ja paraqes atyre veprat e tyre që janë dëshpërim për ta kur i shohin veprat e tyre, wa ma hum bi kharijin min an-nar, dhe ata nuk do të dalin kur nga zjarri i xhenemit. Këto ajete dashur vëllezër me vjen Zotit, do i shpjegojmë sa do të marrim me dobi të rëndësishme. Pra ka prej njerëzve të cilët Allah xhalla wa ala na tregon që kanë marrë idhuj për adhurim, edhe i duan ata, i madhnojnë ata, sikur besimtarët muslimanët të cilët e madhnojnë Allahun azza wa jalla. I duan sikur se duan Allahun. Mirë po dashuria, thot Allahu xhalla wa ala, e muslimanëve, e besimtarëve për Allahun nuk krahasohet me dashurinë e tyre. Ashaddu hubban lillah, është shumë më e madhe se dashuria e idhujtarëve e pa besimtarëve ndaj zotave të tyre të kotë. Pse? Sepse ata kanë shpërndarë dashurinë në shumë dimensione. Një dashuri për një idhuj, një dashuri për një idhuj tjetër, një dashuri për një ndjekës tjetër, e pak pastaj kanë dashuri për Zotin xhalla wa ala. Sepse kur i ke pyet mushrikët, pse po adhuroni putnat më afër të Zotit?
E besimtarët e dojnë Allahun azza wa jall e shaddu hubban lillah. Ma shumë se sa pa besimtarët që i dojnë idhujt e tyre, sepse dashuria e muslimanit, e besimtarit është e fokusuar vetëm për Allahun azza wa jall. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot men ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ah. Ai që don takimin me Allahun, edhe Allahu e don takimin me të. Wa men kariha liqa Allah, ai që urren takimin me Allahun, kariha Allahu liqa'ah, edhe Allahu e urren takimin me të. Aisha radhiyallahu anha u çudit nga ky hadith, ka thonë ja nabi Allah, ka thonë oj dërguari Allah. Ka thonë krejt na be urrejna vdekjen. Krejt ne e urrejmë vdekjen, a do të thotë kjo që ne e urrejmë takimin me Allah? Këtë dërte ka pas Aisha. Ka thonë jo e Aisha. Ka thonë normale është njeriu mos me pas dëshirë vdekjen. Po thotë pa besimtarit kur i vjen momenti i vdekjes dhe sheku ka me shkuë, se i hapet dera ka me shku, e urrejnë takimin me Allah, edhe Allah urrejnë takimin me. Besimtarit, muslimanit, kur i vjen momenti i vdekjes dhe e shet që ka me shku në xhenet, e don takimin me Allah, edhe Allah e don takimin me te. Pra nuk krahasohet dashuria e besimtarit me dashurinë që e kanë pa besimtarët ndaj putnave të tyre, ndaj idhujve të tyre të cilët i adhurojnë. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam idhujtarin e ka thujt zullumin më të madh, pa drejtësinë më të madhe. Kur është pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thonë o i dërguari i Allahut, cili është gjunohu më i madh? Ka thonë en taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka thonë mi ba Allahut ortak e ai ka kriju. Që ky është gjunohu më i madh. Mi ba Allahut azza wa jalla ortak në adhurim. Sigurisht ata që i dojnë idhujt e tyre. Thot mi ba Allahut adhurim në ortak, mi ba në adhurim është gjunohu më i madh, edhe pse Allahut ka kriju ty, s'ka kriju idhujt. Po Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot Allahu jalla wa ala ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. Sikur ta denin thot pa besimtarët, ata të cilët bën pa drejtësi, kur e shohin denimin që e kanë para Zotit, tek atëherë marrin vesh që أن القوة لله جميعا, pushteti i takon vetëm Allahut dhe o idhujve të tyre. Edhe Allah është dëshkues i rrept. Kur e shohin këtë pa besimtarët, indel ihtidar, thojnë ulema, kur t'i vjen meleku me marr shpirtin. Disa ulema thojnë kur t'i vjen meleku me marr shpirtin, disa të tjerë kur dalin ditën e gjykimit. Sepse kur lexohet kjo ajet në kirajetin walau yara alladhina, do të thotë yara, do të thotë nuk kanë dije për këtë punë. Heneze marrin vesh. Kur e marrin vesh, një rivajet i tefsirologëve thonë, kur vjen meleku me marr shpirtin pa besimtarit, e merr vesh që s'ku ka qenë rruga e tij e duhur që e ka ndjek. Idhujt e tij që i ka pas në dynjë, besimet e kota që i ka pas në dynjë, kur gjë nuk i kryen punë. E shes që ka me shku në xhenem, tek atëherë shes se pushteti i vërtetë i takon Allahut azza wa jalla. Pushteti i takon vetëm Allahut. Edhe në ditën e gjykimit rivajeti tjetër kur e shohin që gabim ka qenë besimi i tyre dhe se pushteti i takon vetëm Allahut azza wa jall, atëherë ata pendohen për është vull, sepse ndeshkimi i Allahut është i rrept. Një rivajet ose një qiraat tjetër, ky ajet lexohet me shkronjën T. Allah azza wa jalla thotë walau tara, derisa në mushaf e kem walau yara alladhina, sikur ta dinin ata të cilët kanë bë padrejtësi dhe zullum. Në një qiraat që është sahih thotë walau tara alladhina zalamu, sikur ti shihesh o Muhammed, walau tara, me shikon me sy, ata të cilët bën zullum, kur e shohin me sytë e tyre dënimin. Pra, qiraati i parë është sikur ta dinin me pas dije, pa shikuar me sy. Qiraati i dytë është sikur ta shihnin me sytë e tyre dënimin, kur e shohin me sytë e tyre, tek atëherë kuptojnë që pushteti i takon vetëm Allahut azza wa jalla. Pra çdo qiraat në Kur'an ja shton domethënien librit të Allahut azza wa jalla. Çdo qiraat, çdo mënyrë leximit të Kur'anit vetëm se ja shton domethënien librit Zotit xhalla xhalaluhu. Sikur ta shohin me sytë e tyre që kanë me shku në xhenem, kur vjen meleku me marr shpirtin, atëherë kuptojnë që kuveti, pushteti i takon Allahut. Asa është nder për neve dashur vëllezër, që Allah azza wa jalla na ka bërë musliman.
që ne e dim që pushteti i takon Allahut hala pa shkute Allahut azza wa jalla? As është nder që ne Allah azza wa jalla na ka nderuar, që ne e dim që Allah azza wa jalla është krijuesi i gjithësisë. Është ai i cili ka krijuar qiellin edhe tokën, edhe ditën, edhe natën, edhe gjitha krijesat e tij për një qëllim të caktuar që ne me njoft Allahun azza wa jalla. Dhe ne e dim që pushteti i takon Allahut azza wa jalla, hala pa shkute Zotit. Kjo është një nder e madhe për neve, sepse pabesimtarët nuk e dinë që pushteti i takon vetëm Allahut, vetëm atë kur e shohin dekën me sy. Tek atëherë marrin vesh që pas kanë qenë gabim adhurimet e tyre. Allahu xhallahu ala në këtë ajet po na tregon që hey o besimtar, dinja kimetin vlerën besimit që ja ka dhënë juve Zot. Dinja vlerën më imanit, islamit, dinit Allahut, sejdës, që ju e dini që vetëm pushteti i takon Allahut dhe askujt tjetër. Vetëm atë ju adhuroni. Kjo është nimeti më i madh dashur vëllezër, që Allahu xhallahu ala ja jep robit të tij. S'ka mirësi, nimet më të madh se sa Allah azza wa jalla me të dhënë dinin e tij, me të dhënë islamin, me të dhënë imanin. Pastaj Allahu xhallahu ala thot: "Idh tabarra alladhina ittubi'u min alladhina ittaba'u." Dhe sikur t'i shihnin kur do të largohen ata që i prinin prej atyre që i ndiqnin. Sikur t'i shihni se si largohen ata që njerëzit kanë shku mas tyre në dynja, i kanë adhuru, i kanë pas idol, kanë më largu në ditën e gjykimit. Prej atyre që i ndeshnin, populli ka me met. Ata që kanë qenë pari, që i kanë adhuru në të kotën, kanë më largu prej tyre. Parat janë me lajket, sepse ka prej njerëzit që adhurojnë me lajket. Me lajket e Zotit thonë, të barrëna, ne jena të pasër nga të që, na s'kem nevoj për adhurimin ju. S'ju kem thonë, ne me në adhuru neve, ne adhurojmë vetëm Allah në Azza. Nga ajo që ju në keni adhuru, ne s'ju kemi thirë. Me lajket parat janë që largohen, sepse ka prej njerëzve që adhurojnë me lajket e Zotit. Çka thojnë me lajket? Qalu subhanak, than o Zot, i pasër dhe i patmejt ai nga ato që ndeshin. Anta waliyuna min duni. Ti je Zoti ynë. Ti je Zoti ynë. Bel kanu ya'budun al-jinn. Këta thotë që ne i lam sot, i kanë adhuruar xhenet. Aktharuhum bihim mu'minun. Shumica prej tyre i kanë adhuruar xhenet. Po më e keq që edhe xhenet, shejtanat largohen prej adhurimit, thotë, jo, si kuna thirrna. Ju vetë ne kena adhuru. Largohen edhe e xhenet. Edhe paria që i kanë djeg, që kanë qenë zullumçar, që i kanë djeg në të kotën, mendimet e tyre, idetë e tyre, ideologjitë e tyre, largohen. Nuk e pranojnë që i kanë adhuru njerëzit. Largohen prej tyre. Wattakhadhu min duni, thot Allah azza wa jalla, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Kur ringjallën njerëzit, kanë lahum a'da, kanë me qenë armiq në mes vetë ata që janë adhuru. Kanë me qenë armiq. Wa kanu bi'ibadatihim kafirin, dhe i kanë mohu adhurimin e tyre të idhëton. E mohojnë, largohen. Allah azza wa jalla thotë: "Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum 'izza." Kanë marrë idhuj për adhurim në mënyrë që të bëhen krenar me ta. Kalla, Allah azza wa jalla thotë kurse se yakfuruna bi'ibadatihim wa yakunu alejhim dhudda. Thot këta kanë me mohu njëri tjetrin ditën e gjykimit dhe kanë me anulu, kanë me thonë jo, si ju kena adhuru në njëri tjetrin. Wa yakunu alejhim dhudda, kanë me qenë armiq të njëri tjetrit. Armiq të njëri tjetrit. Pastaj Allah azza wa jalla na thot në surën Saba, debatin që e bojnë paria me popullin që i kanë djeg në të kotën. Çka ju thojnë? ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول. Do t'i shethët ata të cilët ishin zullumçar, nalen para Zotit Allah xhalali nalët, naluni, mi man pyetje. Yarji'u ba'duhum ila ba'din al-qawl. Thot fillojnë me u kasafyt në mes veti me fjalë. Fillojnë me fy njëri tjetrin me fjalë. Paria e fy popullin, populli e fy parin që kanë qenë në dalalet, në humbje, në adhurimet kota. Çka thojnë? Yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Ata që ishin të dobt ju thojnë atyre që ishin pari, sikur mos ishit ju, na kishim me qenë besimtar, kishim me qenë musliman. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu, ata që ishin pari ju thojnë popullit: "Anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum." Ana thot ju na lum juve
me qenë besimtar musliman, pasi që erdhe vërteta, bel kuntum mujrimin, edhe ju thot keni qenë kriminal si na. Allah azza wa jalla na i sjell debatin, pastaj çka thojnë? Wa qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'alahu andada. Jo, ata që ishin pasues të tyre i thonë popullit i dopt. Thonë, nuk është ashtu si po thoni ju. Po thot dredhit e juve ditën edhe natën. Kur panojnë thot na keni thirr që me mohu Allahun azza wa jall, me bo kufër atij, me mohu Zotin xhalla wa ala, wa naj'alu lahu andada, edhe me marr ortak në adhurim për postina xhalla xjalaluhu. Wa asarru an-nadamata lamma ra'u al-'adab. Kur e shohin të dy palë dënimin, asarru an-nadama, thot Allah azza wa jall, e kanë fsheh dëshpërimin që e kanë pas në brendësinë e tyre. S'po mujnë më shfaq nga dëshpërimi i madh që e kanë kur e shohin dënimin në xhehenem, Allahu na ruaj prej tij. وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا. Allah azza wa jall thot kemi prangos në qafat e tyre, kanë me pas pranga. Allahu na ruaj prej tyre. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Edhe a nuk shpërblehen për asgjë tjetër vetëm se për atë që kanë punuar, thot Allahu xhalla wa ala. Shikoni debatën që e bojnë ata, që kanë pretenduar që i dojnë zotat e tyre sikurse Allahu azza wa jall. Me hakiqe se kjo, shejtani ju mund ders pastaj. Shejtani alayhi la'natullah, iblisi kam ju moj ders. Kur kunja këtyre që kanë pretenduar që i dojnë zotat e tyre, parinë e tyre, djegësit e tyre, në të kotën, shejtani ju mund ligjërat. Iblisi alayhi la'natullah. Allah azza wa jall e sjell në ajet të Kur'anit. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Iblisi thot pasi që kanë hyrë xhenet lidh në xhenet, edhe xhenem lidh në xhenem. Ngritet iblisi dhe man në hutbe, një ders, ju man në xhenem live. Çka ju thot? Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftum. Allahu thot ju premtoi premtimin e vërtet, po ju se ndjekët. Unë ju premtova premtimin, edhe nuk e majta premtimin. Nuk e majta premtimin. Ju më keni ndjek, bosh. O ma kana li alaykum min sultan. Edhe s'kum pas pushtet mbi juve, thot. S'kum pas pushtet me zor si kum me ardh mas me. Çka thot? O ma kana alaykum wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Vetë se ju kum thirr, edhe ju keni përgjigj thirrjes tam. Ju keni përgjigj thirrjes. Pastaj thot, fala talumuni wa lumu anfusakum. Mos më çrtoni mua, çrtoni veten e ju. Kush i thot të fjalë? Iblisi alayhi la'natullah. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiyya. As ju s'muni më shpëtu mua sot, as unë s'muj më shpëtu juve sot. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Unë e mohoj ato që më keni adhuruar mua. Ma shejtani alayhi la'natullah e mohon edhe distancohet nga njerëzit që e kanë adhuruar ata. Se ne kemi thonë që çdo adhurim, pos adhurimi të Allahut është adhurimi i shejtanit. Çdo adhurim është rregull. Që është jashtë adhurimit të Allahut xhalla wa ala është adhurim i shejtanit. Inna dhalimina lahum adhabun alim. Dhe ju thot dina që për zullumçarët ka dënim të rëndë, Këtë hutbe, këtë ligjërat e man iblisi në xhenem. Allahu na ruaj. Pastaj Allah azza wa jall thot: "Warawal adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab." Kur e shohin njëri tjetrin duke u porla, duke i fyer njëri tjetrin, taqatta'at al-asbab. Taqatta'at bihim al-asbab. Ju ndërprej lidhjet që i kanë pas në dynjë. Paria me popullin, adhurimtarët në të kotën me ata që janë adhuru, që i kanë ndjek në të kotën, kanë mund ndërprej lidhjet që i kanë pas në dynjë. Sepse në dynjë lidhjet e tyre s'kan qenë për Allahun azza wa jall. Lidhjet e tyre kanë qenë lidhje për dynjë, kanë qenë lidhje për biznes, kanë qenë lidhje për interesat kota të dynjës. Kur dalin në ahiret dhe i shohin veprat e tyre kot, ndërprehen lidhjet. S'ka më njoftësi, s'ka më me Allah zhvreshe, s'ka më domethënë me të njohshëm, s'ka. E kanë pasur xhehenemi i pret. Allah azza wa jall thot: "Wa taqatta'at bihim al-asbab." Al-asbab është shumë i fjalës sebeb. Sebeb që ne përdojmë. Sebeb, Allah azza wa jall ka thënë asbab, shumë kanë pas interesa në mes vetën e këtë dynjë. Sebeb gjuhën arabe i thonë litarit.
Kam pas lidhje sikur se litari që e lidh njëri tjetrin. Sebeb i thojnë rrugës, rrugë. Kam pas rrugë ndryshme që i ka lidh për interesat të dynjas, interesat të pabesimit, interesat të rrugëve të shejtanit. Sebeb i thojnë edhe shkapët, shumë shkaqe, shumë rrugë, shumë litari ju lidh me zvete. Ama këto në ahiret shkputen. Kanë me qenë armiq. Sepse Allah azza wa jall thot: "El-akhila yawma idhin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin." Shoqënia me ngushtë që ka qenë në dynja për interesa, jo të Allahut azza wa jall, jo për Allahun, në ditën e gjykimit thot janë armiq të njëri tjetrit illa al-muttaqin, përveç besimtarëve, përveç të devotshmëve. Të devotshmit nuk ju shkputet lidhja kurrë të dashurës. As në dynja, as në ahiret. Një lidhje që është lidh në dynja për hir të Allahut azza wa jall, një shoqëri që është lidh për hir të Allahut, një tregti që është bërë për hir të Zotit, një biznes që u bë për hir të Zotit, një mirëqenie që u bë për hir të Zotit, një shoqëri që ne e kemi që na ka mbledh vetëm devotshmëria dhe sa ka mbledh interesi i dynjas, kjo nuk shkputet sepse Allah azza wa jall po thot, ata që kanë qenë shok në dynja për interesa të ndryshme, kanë qenë armiq në ahiret përveç të devotshmëve. I devotshmi nuk e harron të devotshmit as në botën tjetër. As në botën tjetër besimtari se harron shokun e vet. Ka një hadith që besimtarët kur të hyjnë në xhenet i thojnë Zotit: "O Zot, i kena pas do shok, jena fal me ta, kena agjeru me ta, kena bë vepra të mira me ta, nuk pi shohim në xhenet, ku janë?" Ka thënë Zoti xhallahu ala kanë mit mbrapa në xhenem, sepse veprat e këqija kanë më të mira. Allahun e lusin ata njerëz që me i nxjerr ata shokë, se kanë qenë lidhje për Allahun azza wa jall, s'kanë qenë për interes. Allahu xhallahu ala i bën shkak që ata besimtar me ndërmjetësu tek Allah me shku mi nxjerr shokët e tyre prej xhenemit në xhenem. Ç'kjo është shoqëria e vërtetë? Ama këto nuk e mrrin vetë se i devotshëm dashur. Ai që e don Allahun xhallahu ala, ai e bën këtë punë. Ai që jeton për Allahun, jeton për dinin e tij, jeton për vlera, jeton për dinitet, ai e bën këtë punë. Lutës me Allahun të jem prej tyre. Këta që ne jetojnë për interesa, shprehin dashuri ndaj të tjerëve, sikurse dashuri ndaj Zotit, ta nuk mund të arrit. Ta janë armiq të njëri tjetrit, sepse Allah azza wa jall po na tregon në Kur'anin fesnik që këta do të jenë armiq, do e akuzojnë njëri tjetrin, do e fyejnë njëri tjetrin, ama është e kotë sepse kur e shohin që dënimi i tyre është xhenemi dhe nuk ka kthim mbrapa. Allah azza wa jall pastaj thot: "Wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna." Ata që i kanë ndjek të thjeshtit, njerëzit që kanë qenë pari, si turm i kanë ndjek të kotën, thojnë: sikur të na kthen Allah azza wa jall edhe një herë në dynjë, edhe një herë të na kthen në dynjë, ti lam lloç këta, çysh na lam neve në lloç në ahiret. Ti lam ta, çysh ata na lan neve në ahiret. Mirë po, e vërteta është që Allah azza wa jall në ajet tjetër thot, sikur edhe të kthehen edhe një herë në dynjë, ta prap kishin me vazhdu me avazën e vjetër. Prap, kishin me vazhdu me pabesim, me gjunahe, me mosbesim, me dashurin dhe të tjerëve dhe jo me dashurin dhe Allah. Është e kotë, kur ti e shet që ka maru puna, henes qatër më u këthyja? Henes qatër me lutë Allah në zërgjel më këthyjë mbrapa? Vonë është. Allah Jalla wa Ala thot, "Kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alejhim." Allah zërgjel ja u shfaq veprat e tyre, që janë të dëshpruar kur i shohin veprat e tyre. Hasaratin alejhim. Kur i shohin veprat e tyre para Allahut, janë të dëshpruar kur gjë s'kan bëu hiç për Zotin xhallahu ala. Wallahi kjo është e trishtueshme është dashur. Kjo është e trishtueshme. Kjo neve duhet me na kthjell. Kjo neve duhet me na kthjell. Për arsye se ne nuk i dimë veprat tona, a i kem sinqerisht për Allahun apo s'e kem. A duhet me njeriu me llogarit veten e tij, para se me llogarit te Zoti xhallahu ala. Monal, me thonë çit vepër që bëj, a është për Allahun ajo? Apo kur dal ministra i sheh veprat dëshpërohesh për asaj që ka sheh, Allah mos na bë prej tyre, sikur se këta që dëshpërohen. E Allah azza wa jall thot, dëshpërohen kur i shohin veprat e tyre, thot në ajet tjetër, wa qadimna ila ma amilu min amalin wa ja'alnahu haba'an manthura. Allah azza wa jall thot, wa qadimna ila ma amilu min amal. Ja sjell me veprat, i sjell me ata te veprat e tyre, dhe shikojnë veprat e tyre,
فجعلناهم هباء منثورا. I bojmë hi dhe plon, kur gjës vlen të Zoti xhallahu ala. Ajeti tjetër thot: "Mathalu alladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif." Thot shembulli atyre që nuk e besuan Allahun azza wa jall. Veprat e tyre janë sikur se plohni në një frym të fortë dhe të fuqishme. Ploni kur vjen fryma e fortë e bartë dhe krejt e shpërndan, kur gjë s'ka prej saj na hiç. Kur gjë s'ka prej saj na hiç. Kështu janë veprat e atyre që kanë shfaq dashuri ndaj adhurimeve të kota, më shumë se sikur se dashuria që besimtarët e shfaqin ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Thot Allah azza wa jalla ajetin tjetër: "والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء." Thot ata të cilët nuk e besojnë Allahun azza wa jalla, veprat e tyre janë sikur se oaza në shkretir. Oaza në shkretir. Yahsabuhu dhama'anu ma'a. Ai që është i etur në shkretin, mendon që është ujë, një oazë është e pa shkretin. A moralisht ato janë valë të zhegut. E po, kush ka ecë nëpër shkretin, kush ka ecë nëpër vende ku ka shkretin dhe është zheg i madh, prej largut me auto me veturës, në autobus, duket sikur ujë të shku val zhegu. Kështu janë thot ata të cilët se besojnë Allahun azza wa jall, veprat e tyre kështu janë. Sa që mendon njeriu që ju afrohet afër ujit, kur afrohet gjen shkretin. Edhe vdes, edhe gjen Zotin e tij, edhe e llogarit për veprat që i kanë bërë. Pastaj Allah azza wa jall thot: "Wa ma hum bi kharijin min an-nar." Këta thot s'kan me dal prej zjarrit i xhenemit kur Allah. Kur s'kan me dal prej zjarrit i xhenemit. Nga kjo ajet ulema e tefsirit thonë që xhenemi është i përhershëm. Xhenemi është i përhershëm sepse Allah azza wa jall po thot: "Wa ma hum bi kharijin min an-nar." Kur s'kan për të dalë prej xhenemit, gjithmonë kanë me qëndruar në xhenem Zotin e Arab. Pra xhenemi është i përhershëm. Sikur se që është xheneti i përhershëm. A dhe i dashur vëllezër, shikoni këto ajete që Allah azza wa jall i sjell në surën Al-Baqara, pasi që e ka bë me dije se çka është tauhidi, njohëria e Zotit. Pasi që na tregoi që ai është krijuesi i qiellit dhe i tokës, i ditës edhe i natës, lëndruesi i anive në det, krijuesi i qiellive, krijuesi i reve, i ernave, i shiut, ringjallësi i tokës pas vdekjes së saj. Këto thotë janë për ata që kanë mendje dhe pra tregon që hala ka njerëz të cilët e dojnë dikon sikur se Zoti. Për të na kthjellë neve si musliman që dashuria për Allahun azza wa jall nuk duhet të krahasohet me asnjë. Për ndryshe gjen njeriu dënim. Çdo kush që fut në zemrën e tij dashuri të tepruar, më shumë se sa që lejohet në zemrën e tij, ajo ka më qenë dënim për të. Kjo rregull. Çdo dashuri, qoftë edhe për krijesën, qoftë edhe për vladin, qoftë edhe për gruan, qoftë edhe për fëmijë, qoftë edhe për pasuri, nëse futet në zemrën tonë më shumë se sa ose i bën rival dashurisë ndaj Allahut, dihet që ka më qenë problematike për vazhdimsinë e rrugës drejt Zotit xhallahu ala. Për këtë ajeti na tregon që walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Ata që e besojnë Allahun, dashuria e tyre është shumë më e madhe se dashuria e pabesimtarëve ndaj zotave të tyre të kotë. Për të na kthjellë neve si musliman, për ta kthyer veprat tona, për ta bërë më të sinqert rrugtimin tonë drejt Allahut azza wa jall, duke lutur Zotin që na bëj prej atyre besimtarëve që e duam Allahun azza wa jall dhe e don Allahu takimin me neve. Kur dalme para tij ai më qenë i kënaqur me ne, sepse atë që don Allahu azza wa jall, e don Xhibril alayhis salam, e don melekët në qiell dhe e don krijesat e tij në tokë. Wallahu ta'ala alim, sallallahu ala nabiyina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.